Regjistrimi i tokës në malësinë e madhe dhe pajisja e fermerëve për certifikatet e pronësisë është shqetësimi kryesor që kërkon bashkia t'i jepë zgjidhje pa humbur më kohë. Kryetari Tonin Marina i thotë se nuk janë më shumë se 15 fermerë që kanë aplikuar për ta bërë regjistrimin sipas ligjit 7501, ndërsa gjithë pjesa tjetër pret për një tjetër vendim zyrtar. Gjithë ata që kanë pas titull pronësie në më herë, cili do të janë shparasit, na kena presidhur tek hipoteka. Hipoteka raste ka kthy edhe përgjigje negative, qoftë të vërteta teknikisht apo jo të vërteta, por gjithsesi janë një pjesë e tyre po jo e madhe. Mund të them si aplikimin nga qytetarët me ligjin e më përparshëm për 7501-in, por që i kanë titujt e pronësisë, mund të jenë 15 vjet që mund të kenë tentuar për të marrë pronësinë e këtyre tokave. Marina e kujton se pjesa dërmuese e fermerëve në Malësinë e Madhe e kanë ndarë tokën sipas kufive të vjetër dhe nuk ka shqetësime në këtë drejtim. Ajo që kërkohet është që përderisa nuk ka probleme, të bëhet regjistrimi dhe të pajisen me titujt e pronësisë. Këtë zgjidhje shpresojmë ta zyrtarizojë sa më shpejt qeveria, pasi ja kemi bërë propozimin. Të jepet mundësia të marrin njerëzit tokën e vet, si ja kanë lënë baba e gjyshi, së të gjyshi. Gjithatë, në një nënpritje, po gjithsesi ne do vazhdojmë kërkesat tona për ta realizuar që të kena mundësi ta realizojmë këtë proces. Në Malësinë e Madhe janë afruar shumë donatorë me projekte për zhvillimin e bujqësisë dhe në veçanti të bimëve medicinale, por mungesa kryesore është se fermerët nuk kanë tapitë tokës, ndaj edhe këto projekte kanë mbetur pezull.